Urban Fresh. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje dhe Leila. Ona, lutem, a mund të kërkoj? Çfarë hapi ke bër? Mund të kërkoj që një derbi mos zhvillohet në një ditë që punoj në radio. Mund të kërkojmë që në një derbi mos ketë kaq lukuni dhe të na lejojnë të hym lirshëm në ambient. Tani me njëra kolegët e mia këtu në Top Albania Radio e mora në makinë. Jemi futur kundër vajtje nga Kashari. Mos i trego këto live. S'ka gjë, nuk ka gjë. E kam lënë mes të rrugës makinën, kështu që mos më gërbishni. Kemi ardhur me vrap dhe arrita këtu në pardon me fren, kështu që pardon që më ka ikur fryma, por sakrificat që bëjmë për radio. Të falet, të falet. Filluam kështu sot, nuk e kam Elona Durën, do të jem me Lei Krajën sot për të trajtuar këto gjërat pikante që kanë pardon, sepse Elona ne kemi çuar pak me pushime, kështu që sot ta liroj vendin. Ta lumsha. Nëse më kishte marr malli për pardon my French, kështu që Elona pusho sa të duash. se ja dalim. Tani me gjithë këtë që po ndodh në Tiranë, ju që po na dëgjoni nga cili do cepi mund shumë i Shqipërisë, nuk mund ta kuptoni se çfarë po ndodh tek stadiumi Arena, por në nuk fakt mund ta kuptoni, jo. Në gjithë Tiranën janë bllokuar rrugët, ka një trafik të tmerrshëm, sepse po bëhet derbi i famshëm. Tani me ke jeti, Junita? Unë me asnjërin, sepse Tirana Partizani me një nga këto do jesh ti. Faktikisht nga i mat kombinati me ke janë. Faktikisht i mat ka qenë me Dinamo, kështu që okay, prandaj e hiqet. Po, kështu që unë dhe Demollari jemi okay, rritur. Pas Dinamos, hajde bëu me Vllazin. Bëu me të mirën. Po me Skënderbeun mi zemra. Skënderbeun, pse çfarë ti lidh me Skënderbeun? Ka mamin korçar. Pa, Skënderbeun do shoj drejt me sy për shumë vite, kështu që jemi edhe në kohë për ta ndruar skuadrën. Tani tiranësit që më dëgjojnë në këtë moment, po i kemi ti ku merr vesh nga futbolli. Mirë, se mos po i futemi pjesë pasos apo? Jo. Na falin çunat. Gjithsesi shumë trafik, çdo vend është i bllokuar dhe da jam futur shumë keq. Ju lutem, AB702M nëse shikoni një makinë afër liçenit, mos e grevishni. Sepse justifikohem, kam qenë për vrap këtu për në Top Albania Radio. Për të mbritur. Në fakt, gjithë kjo që po ndodh në Tiranë duhet të sillte në studio edhe Balina Bodinakun, e cila do të ishte e ftuara e parë këtij programi, por me sa duket as ajo nuk po ja del që të jetë në program. Kështu që nëse nuk mundet të hyjë tek Arena, mund ta bëjmë me telefon atë intervistën. Dhe është okay sepse realisht është një tmerr, ka rënë një bombë ose një tarmet. Jam shumë e sigurt që është duke më sharë në këto momente që e ftova në program. Dëgjot, ti dole borgjët si te pjesën e parë pa pjesën e dytë, 6-7 apo 7-8, edhe ajo kënguli nuk e dini mas unë as ajo, kjo duket që nuk jemi aq sport dashte. Unë të tha shqit mërkurën ka derbi dhe unë isha në tavolinë kur burri yt të tha, Junita, po, mendova që thjesht nuk derbi. Nuk duhet të vija unë me makinë. Vetëm këtë kuptova. Gjithsesi ndjenja bukur kur shikon rrugët e Tiranës. Po, edhe tifoza ka ish të flakt. Dhe kuptohet çfarë kauza është ka nevojë. Të drejtën jam çik me Tiranën. Po pse je veshur me të kuqen? Tani që po e mendoj. Pse je veshur me të kuqen? Prandaj po më shihni në shtrem. Dhe ato shkallët që kemi aty mbrapa shkojnë tek stadiumi direkt? Po. Hadi. Dëgjojmë live ndeshjen. Dëgjojmë pak muzikë. Është Chloe që do të na shoqërojë sot në program, edhe është ajo që i vë vulën muzikës në Pardon My French, është Enjoy Your Life nga Romy. E në fakt është Simply the Best. It is. Kjo është një nga arsyet që të gjithë të ftuarit që ne kemi në radio vinë me shumë dashuri këtu. Dhe një prej tyre është Balina. Të falenderoj me gjithë zemër që në këtë lukuni ja dole një dashuri shumë e madhe sot. Ja dole që si rrite. Po besoj, dëgjova poshtë që kishe shumë fanza, po lidhë duke ta hapë rrugën, mua nuk ma hapi askush rrugën. Ka të drejtën në një moment se aktore pa zhvite në kasht nga të ruar, me stelash, me ndarjesh, me tifozësh, një mund jem thoshe do më marrë, se nga që janë veshë shumë me bardhe dhe në blu, a shumë marrën tifozët e partizanit para. Në të vërtet me keje sot. Dhe pasaj u drejtova një polici që ishte partizanit e me ishte fanze dhe shfrytzoi mundësin që të fillon të të bënd të pyrtje. Ti me partizanit me Tiranën sot? Unë kam qënë historikisht me Tiranën. Sot
sot nuk kështu që jemi përshtatur edhe me gjërat. Nuk mund të thuaj që sot jam tifoze veçanërisht, por kam qenë sepse kam për sport, për Tiranën, kam qenë atlete dikur. Dukesh Balina. 17 ditën atë kohë. Mund ta nisim me komplimentet e Balinës se duket gjithmonë bukur. Nuk e di, shkëlqen gjithmonë. Një nga komplimentet që jo nuk e dëgjua sepse ishim gjatë publicitetit është që e ke lëkurën shumë të mirë. Pastër shkëlqen, na jep tani sekretet. Po, Jonida ka dalë tre planetet në fytyrë. Ja, Jonida që më kishte premtuar që do mbonte grimin sot. Po, por nuk ja doli. Do të justifikohet për fat. Nuk e ke nevojë për grim. Jam pa grim. Nuk e kam mirë, vërtet. Shumë faleminderit. Tani besoj që edhe kjo shndritja që ti ke në fytyrën tënde lidhet edhe me pjesën e ndjeshmërisë tënde televizive. Domethënë i përjeton të gjitha ngjarjet që na ndodhin. Varet nga ngjarja, jo të gjitha. Big Brother i mirë. Na i pin ngjarje Unita. Ua, po ngjarja e fundit ishte Big Brother. Si e ke përjetuar gjithë këtë dyshin, domethënë dhe ngjarja është shumë e gjatë Unita është shumë e gjatë. Nuk e di pesë muaj ngjarje. Dhe nuk e di a e ke thënë, ju e kishit më të gjatë. Jo, më të gjatë kemi patur. Ka qenë më i gjatë. Edhe i dytë ka qenë më i gjatë, me një muaj. Sepse na e tha Monika, unë nuk e kisha vënë re që ai vjetshmi ka qenë më i gjatë. Monika Luboni ata. U shtua, ka qenë me ditë më tepër. Po. Por në eksaktësisht me ditë nuk e kam fiksuar. Ka qenë më shumë me ditë. Okej. Okay. Jo, gjithmonë jo. Pra, domethënë ai do mbyllej, kam përshtypjen në fillim të janarit dhe është mbyllur në mes të shkurt. Po. Po, nuk ka qenë. Nuk është tani Monika e tha. Ka qenë brenda. Tani Monika si është dukur një jetë aty brenda, apo e kuptoj. Kam përshtypjen që ky është të paktën një 2 javë më shumë. Tani unë nuk e di a e ke thënë ti, domethënë pse nuk ishte pjesë të dytit, por gjithsesi unë kam dëshirë ta pyet. Domethënë si e ke parë gjithë këtë edicion të dytë tani që ka ardhur fundi dhe nuk ke le të themi atë përgjegjësinë e një njeriu që jep konkluzione, cila nga të dyja pyetjet përgjigjen në fillim. Zgjidhe ti. E para, e kam parë sigurisht në pozita më komode. Kështu që më qet, pa diskutim, duke qenë se nuk kam patur edhe presionin, tensionin, trysnin që ka qenë dhe që ndjehet shumë nga koltuku i kuq. Kjo, ndërsa për arsye sepse nuk isha këtë vit e kam thënë kaq shumë herë, po meqense po më pyet. Mendoja që nuk e ke thënë. Ata që janë trafik për shkakun po të dëgjojnë, edhe po të dëgjojnë me vëmendje. Edhe një herë na thuaj. Shi Leila, sepse isha sëmur. Pasi mora aftesën, kisha probleme shëndetësore, isha në spital dhe nuk arrita dot. Madje që një moment që edhe po mendonim e kapim se kapim, po pastaj mjeku nuk më erdhi të lejoj të dilja. Po, të erdhi të kam arë mali dhe me thënë kur e vëzhgoje Big Brotherin, thoja, më fa, se mi duke lujtë si top futbolin. Je bandurush me Leila. Është ai vrapi që bërë deri më tani, karikoj shumë. Keq, shiko, varet nga momenti, unë atë moment isha vërtet nga ana shëndetësore. Nga ana shëndetësore, nuk isha mirë, dhe më thënë edhe... Realisht, jo se duhet shija shëndetin, po isha vërtet në ke ca momente shëndetësore që ti nuk do t'ja dish për asgjë, kështu mjaft e para të Big Brother un realisht i kam humbur praktikisht, nuk i kam ndjekur dot, sepse nuk isha mirë. I kam përpjesën, po sikur vitin tjetër. Këtë vit fillon përsëri. Do doja të ishe pjesë? Sepse është një pozicion shumë i bukur, ëh? Është edhe shumë i vështirë. Është një eksperiencë e bukur. Është edhe shumë i vështirë dhe në një farë mënyrë dhe i ezauruar në kuptimin nga si eksperiencë nga ana ime. Pa diskutim do ishte shumë e lehtë. Një herë dytë, pasi e pa mësuar së parë. Nuk e di, gjithmonë vendimet ja kam lënë momentit, nuk kam pse të mendoj për to përpara kohë. Jo vetëm vendimet, po shqetësimet, gjithçka. Si thonë kur ti në momentin le të rrjedh. Ti lëm të rrjedhë. Ka rrjedhur kaq shumë sa. Ti je ftuar shpesh nëpër panele apo programe në radio dhe je ndër ata personazhe që e thua shumë hapur mendimin tënd dhe e ke bërë këtë gjithmonë. U diskutua së fundmi që madje ti bëre edhe një reagim në rrjetet sociale, u diskutua në le ta quajmë Prime, po që ishte post Big Brother, që ne vjetar bana kemi pasur fansa dhe ti the un jam e sigurt që ka qenë një shaka. Po në fakt, a mund të bëhesh vërtet nuk mund të them fans, po a mund të afeksionohesh me një personazh kur je në pozicionin e opinionistit? Atëre,
e para në lidhje me reagimin tim kanë qenë dy reagime. Po, i pari ka qenë më mirë fan se sa ti jesh. Kanë qenë dy reagime dhe në të vërtetë mendoj se nuk është e bukur. Unë nuk e pash vet live gjën. Kontaktin e parë pata me furinë e mesazheve me Instagram, po, që vjen besoj. Edhe thash çka ka ndodhur, çfarë ka thënë, çfarë është kjo gjë aty ndërsh, me sigurisht nuk është e bukur dhe nuk është korrekte të diskutosh dhe të flasësh në kontekst negativ për një person që nuk ndodhet aty. Për më tepër jashtë kontekstit sepse jemi personazhe të tjerë në kohë tjetër, një vit mbrapa, domethënë ka kaluar një vit nga ajo gjëja. Megjithatë kur e pashin çik më ftohtë më mbrapa, mendova se ka diçka që nuk shkon dhe e gjykova si një shkarje. Nga Arbanes duke qenë se herë në fund që kisha folur me Arbanes për të mëftuar pikërisht si opinioniste në Big Brother, kështu që unë nuk mund ta komentoj më tepër një sjellje që nuk e kuptoj plotësisht, as në nevojën që ishte për të thonë ajo gjëja dhe as për qëllimin që u bë. Afeksionohesh me të gjithë praktikisht. Unë edhe tani jam shumë më merr malli për personazhet e Big Brother. Pa diskutim që në opinionet që një person jep duhet të jetë sa më subjektiv. Kushdo që nuk ekziston. As objektiviteti nuk ekziston. Për sa kohë që është opinioni yt, është opinioni im, do të gjithë mendojnë se janë objektiv. Po. Kupton? Vetëm unë jam objektiv, unë që them subjektiv, domethënë nuk e di pse. Se më foli. Nuk ekziston logjika subkonsciencia. Kur ti mban një opinion, realisht ti nuk ndahesh dot nga ajo që ti je, nga parimet, nga vlerat, nga ato që ti beson, nga mënyra se si ti je në botën, nga ndjeshmëria jote, nga qasja që ke për fenomene të ndryshme, për gjëra, kështu që nuk e zhvesh dot, nuk e filtron dot opinionin tënd nga ajo që ti je. Dhe në këtë kuptim, opinioni i gjithkujt është subjektiv, pra nuk ka një opinion objektiv. Dhe të gjithë në një formë ose në një shprehin ato që janë, më kupton? Kështu që unë nuk kuptoj fjalën fanse në këtë rast, nuk ka sens. Ti je afeksionuar me ndonjë këtë vit, domethënë në veçantë nga konkurrentët, nga abonorët, duke qenë që e shijoje nga divani? Jo, me thënë të drejtën, jam afeksionuar më shumë me ata të Big Brother VIP nishit. Pra, po, ky Big Brother më bëri ti më mungojnë më shumë ata. Të më mungojnë. Po, as edhe një ka patur ca të lezetshëm. Është si Kris Jenner, besoj që thot çdo javë kam nga një fëmijë të preferuar. Varet nga ngjarjet, varet ka qenë një moment që më ka pëlqyer shumë Maestro, ka qenë një moment Jori shumë është gjithë lezet. Domethënë, domethënë varet nga momenti por çka nga një të preferuar. Luizi sigurisht përveç se unë kam thënë që është lojtar shumë i fortë, ka qenë, kam thënë që ditën 1 këtë gjë dhe e shikoja që do ishte gjatë, po edhe ai ka pas momentet e veta shumë të bukura dhe simpatike aty, përveç disa momenteve që sigurisht loja i shtyn njerëzit në kuadër të lojës. Në kuadër të lojës. Të gjithë shkëputemi pak Balin me muzik, pak publicitet dhe rikthehemi sërish në studio sepse do të jemi deri në orën 19 me Balinën, nëse ke dëshirë mund të rish deri në fund të programit sa të mbaroj ndeshja. Si ta kesh zgjidhim bash. Është Sam Ryder tani, shijojeni.